kemi qenë të njëmendje edhe në Komision të Reformës Drejtësi, që s'është pikërisht ministria që duam, po kemi qenë të shtrënguar sepse ndërkombëtarët na kanë thënë kështu. Dalë djalë, edhe unë këtë dua. Me këtë deklaratë në Komisionin e Ligjeve, Petrit Vasili, dikur antar i reformës në drejtësi, i bërë qartë se zhveshja e ministrit të drejtësisë nga shumica e kompetencave ka qenë një vullnet i ndërkombëtarëve dhe jo i politikanëve shqiptar. Por si titullar i ri këtij institucioni, ai kërkoi disa ndryshime në ligjin për funksionimin e ministrisë, pjesë e paketës së dytë të reformës në drejtësi. Konkretisht, ai kërkoi që të bënte një hetim dhe filtrim të ankesave që do të shkojnë inspektoriatit e lartë të drejtësisë. Institucion që do të zëvendësoj KLD-n për prokuror dhe gjyqtar, kërkesë kjo që u vlerësua antikushtetuese nga Vasilika Hysi. Roli inspektorit lartë drejtësisë. Po, patjetër. Dhe këtu thuhet është i vetmi institucion për verifikimin e ankesave, hetimeve dhe nismës së shkeljeve. Këtu do të mbajmë në konsiderat. Absolutisht. Nëse ju jeni të qetë që ne do kemi një patërdi ankesash të pafiltruar, të cilat nuk do të marrin zgjidhje dhe ne do ripërsërisim ato sëmundje me të cilën ne u përballëm te një sistem drejtësie ineficient. Dhe të një qytetari që nuk gjen kur të drejtën e tij deri në fund, unë jam i shqetësuar, nuk jam kaq i qetë. Pas vërejtjeve të ministrit të LSI-s, Fatmir Xhafaj dhe Pandeli Majko u përpoqën të eliminojnë tensionin në komision, duke propozuar rivendosje kompetencash, ajse lejon kushtetuta e re. Të pokrijojnë këto institucione të reja dhe ta quajmë kështu, largimin apo spostimin e ministrisë drejtësisë më njëherë nga disa detyra bazë, ne do të na krijojë një poshtë. Prandaj, mua kontrolli dyfisht për shembull në marrëdhënie me inspektorin lart drejtësisë nuk më shqetëson. Qoftë edhe si periudhë tranzitore, bollë që mos kemi fërkime me ndryshimet kushtetuese. Në këtë arkitekturë të re, në këtë sistem të ri, nuk duhet të minimizojmë rolin e ekzekutivit në këtë proces. Brenda kufive kushtetuese ministria ket një rol të rëndësishëm. Paketa e dytë e reformës në drejtësi për 27 ligjësh po diskutohet në komision që prej dhjetorit. Për një pjesë të mirë të nismave, ministrat e LSI-s në krye të Ministrisë së Drejtësisë kanë pasur kundërshti dhe kanë propozuar ndryshime.